Situata që tregoi Belindi që ndodhi sot në mëngjes kishte një qëllim dhe vetëm një qëllim, që të na mbyllte gojën dhe të bënte të pamundur thënien e fakteve të vërteta, të patjetërsueshme të asaj afere kriminale dhe mafioze që Rama, Ametaj dhe Veliaj e kanë vënë në jetë prej vitit 2017. Ata duan që të mos i përgjigjen pyetjes së thjeshtë që ka çdo shqiptar sot. Kush janë pronarët e vërtet të inceneratorëve? Kush janë pronarët që fshihen mbas kontove në parajsa fiskale? Për cilët pronar Edi Rama në vitin 2017 shkeli ligjin e prokurimeve publike? Nuk bëri njoftim 50 ditorë në mediat ndërkombëtare? Nuk bëri garë ndërkombëtare? Bëri një tender pa kritere teknike, pa terma referencë, vetëm e vetëm për t'ia dhënë të paracaktuarit të tij pronarët e cilët nuk dihen ende sot. Dhe për këtë duhet t'i japë përgjigje Edi Rama. Brenda natës ata arritën që sharrën ta shndronin nga një shërbim publik në një monopol privat. Nga një shërbim publik që paguaj 12.000 lekë të vjetra metri kub, në një monopol privat ku duhet paguaj në mbetjet e qytetit me 29 euro pa të vëshë ose 36 euro me të vëshë. Pikërisht, në shërbim të kësaj afere, Erjon Veliaj ka rritur taksat e pastrimit që paguajnë qytetarët e Tiranës. Çdo qytetar i Tiranës sot paguan 75.000 lek më shumë taks pastrimi. Çdo biznes i vogël i Tiranës sot paguan 220.000 lek më shumë taks pastrimi. Çdo biznes i madh i Tiranës sot paguan 1.100.000 lek më shumë taks pastrimi. Taks kjo e rritur pikërisht në shërbim të këtyre inceneratorëve. Ata sot donin të pengonin thënien e të vërtetave, donin të pengonin malin e plerave që dallohet me sy të lirë sa po i afrohesh landfillit. Sepse ky është një landfill dhe inceneratori që nuk funksionon, funksionon vetëm në një pjesë të tij, në pjesën për të marrë taksat e qytetarëve të Tiranës, në pjesën për të pasuruar pronarët që nuk dihen se kush janë. Kompania që duhet të bënte riciklimin e mbetjeve, Eko Tirana, me bashkëpronare 51% Erjon Veliaj dhe Bashkinë e Tiranës, nuk e bën këtë proces. Pra mbetjet atje shkojnë të paricikluara. Eko Tirana, ortaku i saj italian 49%, sot hetohet nga antimafia italiane, hetohet nga prokuroria italiane për lidhjet mafioze me Ndragetën. Por në Shqipëri, kjo aferë nuk hetohet edhe sot e kësaj dite mbas denoncimeve të shumta dhe të her pashershme të Partisë Demokratike. Kanë arritur deri në atë pikë sa kompanive private që depozitojnë mbetjet në landfillin e Sharrës ju marrin 60 euro për tonë duke i klasifikuar këto si mbetje industriale. Ndërkohë që kjo është një vepër penale, pasi Shqipëria nuk ka dhënë, nuk ka leje për të pasur një landfill për mbetje industriale. SPAK nuk duhet të heshtë për para fakteve. SPAK nuk duhet të heshtë për të zbuluar këtë lidhjet madhe mafioze që prej kupolën më të lartë të shtetit dhe të pushtetit në Shqipëri. SPAK duhet të votoj pavones lidhjet me mafian italiane dhe kush janë pronarët e vërtet që marrin taksat e shqiptarëve. Opozita shqiptare nuk intimidohet, të tilla skena nuk na trëmbin dhe nuk na bëjnë të heqim dorë nga thënia e të vërtetës dhe fakteve përpara qytetarëve shqiptarë. Ju faleminderit.